zbulohet fotoja kush janë dy partizanët që u puthën në buzë në 1944 në Tiranë. Historiani Kastriot Devishi ka publikuar një foto nga arkivat e shtetit ku duken dy partizan që puthen në buzë në ditën ku u shënua fitoria e partizanëve dhe çlirimi i Tiranës. Në një postim në rrjetin social Facebook i shkreu arkivës në Ministrinë e Brendshme, ka publikuar sot foto mballore të këtyre dy partizanëve, e cila mori dhe një vit më parë dhe hapi debate të nxehta. Kastriot Devishi shkruan se në momentin e shkrepjes së fotos së dy partizanëve ka qenë i pranishëm dhe një i moshuar dhe një fëmijë. Postimi i plot, 1944, puthja e burrave. Para një viti kur u bë më shumë e njohur fotoja e puthjes buzë më buzë të dy partizanëve, në 20 nëntor të 44-s në Tiranë, të shumë ishin kureshtarët që kërkonin të shihnin një foto tjetër të çiftit. Pasi çështja u konsultua me veteranët e luftës, si në atë kohë kanë qenë 0 deri në 3 vjeç, nisur nga fakti se në muajin nëntor e kam zakon të nxjerr gjëra interesante në lidhje me temat e viteve të luftës, po publikoi dhe foto mballore të çiftit. Siç edhe shihet, takimi sa përmallues, aq edhe erotik i çiftit, është bërë në pranitë të një partizani të shkuar në morsi dhe në sy të një partizani të vogël kapelemaf. Ndërsa i motshmi është shastisur dhe sheme abi, i vogli ka nisur të qesh. Të dy burrat kanë vënë në punë duart e lira, të majtat, të cilat i kanë përdorur si morseta në krye, në mënyrë që puthja të ishte më e thellë dhe sigurisht më e ndjerë. Vendi i fotografimit është rruga e Kavajës. Kur partia po qëmtonte fotot nga koha e lavdishme e luftës, qatipët e saj vendosën që këtë foto të mos rrueshin. Për këtë arsye, këto filmat e këtyre fotove kanë shenja kryqesh. Megjithatë, filmat i mbijetuan kohës.